Kandidati i alternatives Kastriot Jaj sot ka shpalosur disa nga arsyet pse duhet të votohet koalicioni i shpresës duke vendosur si prioritet sundimin e ligjit. Ai ndër të tjera ka pohur se tashmë flitet për korrupsion, por pak flitet për shkaktarët. Sundimi i rendit të ligjit në Kosovë mund të ndodhë vetëm me vullnetin politik, vullnet i cili nuk është dëshmuar deri më tani. 20 milion euro që ndohet për gjykata në Kosovë, e që natyrisht kjo shifër reflekton në numrin e madh të lëndëve që i kemi nëpër sirtarët e gjyqtarëve. Po ashtu, ju keni parë që po rritet gradualisht numri i gjyqtarëve, edhe pagat ju janë rritë gjyqtarëve, mirë po, nuk është dhënë asnjë cent për rritje në stafit administrativ. Në raportet e avokatit të popullit vazhdimisht theksohet që një prej arsyeve, shkaqeve kryesore pse sistemi i drejtësisë të na është të ngarkuar me lëndë është për shkak të mungesës së stafit administrativ. Pra, këto dhëna që i kemi paraqitur sot tregojnë ose shpërfaqin mungesën e vullnetit politik të pushtetarëve që i kemi në qeveri për me luftu krimin edhe korupcionin. Ndërkësh në raportet dhjetore të avokatit të popullit mendohet shumë shpesh mungesa e resurseve njerëzore për shkak të vonesës në mos zgjidhjen e lëndëve, ndërkohë që numri i stafit mbështetës ka mbetur pothuajse i njëjtë, kurse numri i lëndëve të pasgjidhura është shtuar, ka thënë ai. Duhet me në Këshillin e Evropës me vendet anëtare të Këshillit të Evropës. 20 milion në vit jepen është mesatarja e buxhetit që jepet nga gjitha shtetet e Këshillit, shtetet anëtare të Këshillit të Evropës. Pra po folim për mesatare, ndërsa na i japim vetëm 1.1 milion. Para mendoni RTK-ja i merr 13 milion euro në vit, ndërsa gjykatat i marrin vetëm 20 milion euro në vit. Tash pyetja shtrohet kush duhet me pas më shumë prioritet në vendin tonë, RTK-ja apo gjykatat? Shifra tjera që përdoj me ju prezentu është numri i gjyqtarve për kokë banori, për 100.000 banori. Kosova i ka 17 gjyqtarë, ndërsa mesatarja, pra përdu me theksu, mesatarja e gjyqtarve në vendet e Këshillit e Evropës është 21. Nërkaq alternativa është një koalicion në kuadrë të lidhjes demokratike të Kosovës dhe AKR-së.